Qeveria e re do të mund të implementoj reforma që kanë si objektiv kryesor integrimin europian të vendit. Duke folur në takimin e kryetarve të procesit të BRD-os në Sloveni, Presidenti i Republikës Bujar Nishani është shprehur se për shpejtimi reformave për mes luftës ndaj korupcionit, si dhe forcimit të shtetit së drejtës, do të jenë karta më e sigurt me të cilën Shqipëria pritet të ecë në rrugën europiane. Për këtë arsye, kreu i shtetit u shpreh optimist se me përmbushjen e rekomandimeve të Bashkimit Evropian, vendi ynë do të mund të marrë statusin e kandidatit brenda këtij viti. Mbetemi plotësisht të përkushtuar në intensifikimin e luftës kundër korrupsionit e krimit organizuar, forcimin e shtetit së drejtës dhe për shpejtimin e ritmit të reformave për arritjen e standardeve evropiane. Ky është një proces që kërkon vjushmëri. Kur them këtë, kam parasysh dhe angazhimin serioz të majorancës së re qeverisë të dalë nga zgjedhjet e fundit dhe bindjen se ajo do të realizojë me sukses programin e saj ambicioz. Pas përmbushjes së rekomandimeve, kam shumë optimizëm për marrjen e statusit vendit kandidat, të bazuar në merit këtë fundvit. Kreu i shtetit shqiptar është ndalur tek klima bashkëpunuese e vendeve të rajonit, çka sipas tij, tashmë rajoni Ballkanit Perëndimor nuk është më burim konflikti. Në fjalën e tij, presidenti Nishani është ndalur në dy projektet më të rëndësishme për këtë rajon, që janë projekti TAP dhe korridori 8, i cili ka nisur që në vitin 1996 e që mbetet sfide rëndësishme për rajonin. Rajoni Ballkanit Perëndimor ka ndruar faqen e historisë, duke u shndruar nga burim kokçarisht në rajonin e mundësive të shumta. Ne mendojmë se bashkëpunimi rajonal konkretizohet përtej deklaratave verbale nëpërmjet projekteve konkrete për krimin e një infrastrukture të përbashkët moderne rajonale. Zbatimi i projektit TAP ofron një mundësi të artë për gjithë vendet tona, ndërsa korridori 8 është nisë me filluar nga vitin 1996, do të kalojnë nga Bulgaria, Maqedonia dhe Shqipëria për të përfunduar në Bari. Mbetet një tjetër sfidë rëndësishme. Në takimin e kryetarëve të procesit të BRD-os që po mbahet në Sloveni, morën pjesë presidenti francez François Hollande, si dhe presidentet e Slovenisë, Kroacisë, Kosovës, Malit të Zi, Maqedonisë, Serbisë dhe Bosnjë-Hercegovinës. Në takimin e demokracisë dhe shtetit